رسول الله. E zemë në shëndosh është ajo që se ka frikaskën përveç Allah, që thot dhe vërtetën, se her që duhet të mbrojt dhe vërtet. Është ajo zemër që nuk hesht për para zulumit, për para të padrejtës. Është ajo zemër e cila është e fuqishme në mbrojtjet e Allahut dhe të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Është ajo zemër që vuan pse për këmbën musliman. Është ajo zemër që vuan si të çka të bëj. Ç'duhet bëj për të ngritur fjalën e Allahut? A e keni pyetur vetën ç'duhet të bëni për të ngritur fjalën e Allahut azza wa jall? Ajo zemër që i ka këto brenga, është ajo zemër që është kalb selim, zemër e shëndosh. رسول الله رسول الله حبيب الله حبيب الله نبي الله Janë dëshmitarë të gjithë antarë të forumit të ri musliman se kjo nuk është fjalim rasti. Unë këtyre si antarë të forumit të ri musliman u a bëket vetëm për kujtim. Fedhe kirë fejnë në dhikra të në fojnë më uminim. Për kujtoju se për kujtimi ndihman besimtarë. Vazhdimisht ne përsërisim këtë. Pse? Se ne nuk duhet të jemi gafilin, nuk duhet të jemi të shkujdesur, ne duhet gjithë një të jemi të zgjuar. E zimi është ky, zimi është t'i bësh shërbim fjalës së Zotit, zimi është t'i bësh shërbim fjalës së Allahut, zimi është t'i bësh shërbim Kur'anit, zimi është t'i vehesh në shërbim sunetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Zimi është të flijosh për islamin, për besimtarët, zimi është që ti të bëhesh rruga, shtegu i afrimit të kallahu azze vëgjel. Dhe është Zoti që zemra tonë të jenë shëndosha. Dhe është Zoti që ti jemi të larë nga mëkatët, se ne të gjithë që jemi këtu, të gjithë jemi mëkatarë. Mos më thoni se jo, se Muhammed Resem ka thënë kullu bëni adem khata, gjdo njeri adem është khata, është gabimtar, dhe kherul khata inë të wabunë, mirë po gabimtarë më të mirë janë ata që pëndohen. Dhe ne, Allahu në bëf të pastër dhe atëherë si të lindur nga nëna, të mundohimi në mirë të pastër të shërbën fjallës Allahu të zëgjër. Se rrugës e Zotit, mos haroni shërbën vetëm njërës të pastër, duhet të keni vazhdimisht në kujtes këtë. Rrugës e Zotit, nuk mund t'i dëmtoj një njëri që është munafik, një fasik, Po mundet ndonjë faxhir, mirë po jo me vullnetin e tij. Është vërtet se Muhamedi alayhisalam ka thënë: "Inna Allaha yansuru hadha ad-din bi rajulin faxhir." Allahu do ta ndihmojë këtë fe me një njerëz faxhir, të prishur, gjinafçar. A më jo me vullnetin e tij, Allahu do t'i rregulloj punën me të rajul faxhir do të ndihmoj fenë vet. Ndërsa ata që ndihmojnë rrugën e Allahut me vetë dije, janë vetëm shpirtra të pastër. Janë vetëm ata që janë të dlirë, janë vetëm ata që janë të kulluar. Allahu kur thot se kush i ndërton shtëpitë e Zotit, si thot inna ma ya'muru masajid Allahi men amana billahi wal yawmil akhir wa lam yakhsha illa Allah. Shtëpitë e Allahut i ndërtojnë ata që i besojnë Allahut dhe ditës së gjykimit, ditës së fundit dhe si frikohen askërkuj përveç Allahut. Janë ata që duan Allahun dhe Muhammedin alayhis salam më shumë se sa duan vetë. Janë ata që janë muttaqin, vetëm ata. Andaj dhe unë thash, Allahu në pastrof dhe në kulof nga mëkatet, që ne të jemi të dlirë, edhe si shpirtë të pastër, të shërbem pastërtis së fesë Allahu të azogjel, së fesë Zotit është të pastër. Dhe Allahu është i pastër. Inë Allah e tahir, Allahu gjelë Muhammed e më ka thënë, Allahu është i pastër, dhe nuk e pranon, wa la yaqbalu, dhe nuk pranon, illa tahiran, nuk pranon asë gjë, asë një pun tjetër përveç asaj që është. E pastër. Allahu nuk i pranon punët e njëllosura, punët e ndyra, punët e fliqura. Pse? Sepse ai vetën është i pastër. Dhe e pranon vetën pastërti. Rasul Allah Rasul Allah Habib Allah شفيع